Tade, më shumë faleminderit për kohën dhe mirëseardhët në Info Magazin. Ju faleminderit edhe për juve për kujdesin dhe festën. Zotria Dema, juve në bazë raportimeve gjatë ditës sotme, besoj është e kuptueshme që bëhet fjalë për 7 dron vëzhgues. Sipas juve, si mund t'i përdor policia e Kosovës këta dron dhe çfarë lloj operacioni do të mund kryej me ta? Sant vërtetën, çdo donacion është i mirë, por në veçanti ky që vjen prej Shtetit të Bashkuar të Amerikës, është mase i mirë sardhur, për arsye se që nga viti 99, ajo qeveri, ajo shtet kur nuk janë ndarë me donacionat për neve. 7 dronët, sot që kanë ardhë, që të janë teknika e fundit, do të avancën profesionalizmin e policisë Kosovës në drejtim të luftimit krimit dhe do të përdorën në ato terene, nuk ka mundësi të patrullohet këmba apo me autobjete, si që janë luftimi krimit organizuar apo zbulimit në pjesë kufitare aty ku ka mas shumë të probleme. Zotin Ademaj, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt dhe shpresojmë që një ditë ju kemi këtu në studio të Infomagazinës për të elaboruar edhe më gjërësisht qështjen e veprimeve policore sigurisht në aspektin e sigurisë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Derisa do të flasim sa i përket njërin nga pjesë